i madh për çdo shqiptar dhe është një akuzë drejt për drejt ndaj atyre që kanë zgjedhur që krizës në shëndetësi të vazhdojnë të përgjigjen me propagandë. Është një akuzë drejt për drejt ndaj kryeministrit, të cilit prej 4 javësh i kam vënë në dispozicion planin ton me 5 pika. Prej 4 javësh i kam kërkuar të marrë masat që shëndetësia në buzë të greminës mos të kalonte në kolaps total dhe që pacientët shqiptar të infektuar me Covid, po dhe pacientët e tjerë, të merrnin minimalisht kujdesin dhe vëmendjen që meritojnë dhe trajtimin dinjitos që meritojnë. Ngjarja e Zotit Çakiri nuk është një rast i izoluar. Unë personalisht kam marrë me 10 mesazhe dhe ekipi në shëndetësisë me qindra mesazhe të pacientëve të tjerë, të cilët janë vendosur mes dy zjarreve. Nga njëra anë, dy spitale, spitali infektiv dhe sanatoriumi Shefjet Ndroqi, të cilët janë kthyer praktikisht spitale COVID dhe janë në kapacitete të ezauruara apo afër ezaurimit, dhe pacientët e smur me COVID tani nuk kanë ku përplasen. Sot në mëngjes e vetmja përgjigje për këtë krizë që është rënduar gjatë ditës shtunë dhe ditës diel ishte një tjetër paratë e kryeministrit në një pavion ku nuk arritëm të shikojmë se çfarë pajisjesh janë bërë gati, sa infermierë do të jenë pranishëm, sa mjek do të shërbejnë. Nga ana tjetër, informacionet e fundjavës kanë treguar për të sëmur me COVID, të cilët nuk ju është përgjigjur as urgjenca, dhe në ato raste që ju është përgjigjur urgjenca, janë dërguar në spitale pa asnjë përgatitje për të trajtuar COVID-in. Unë personalisht jam dijenit e një rasti në Shijak, në kohë që ekipi i shëndetësisë në Partinë Demokratike, që 24 orë 24 ndjek situatën, ka raportuar të paktën 10 raste të tilla vetëm gjatë shtunës dhe gjatë dielës. Nëse plani ynë me 5 pika do të ishte vënë në veprim 4 javë më parë kur ne e propozuam nga kjo sallë, do të kishim funksional kapacitetet të vërteta për të përballur edhe me numrin e pacientëve të rritur që kanë kaluar prej javësh numrin e 300 pacientëve në ditë, dhe do të kishim mundësinë që mjekësia shqiptare, shëndetësia shqiptare, infermierët shqiptar të përballonin edhe fluksin e të smurëve të tjerë. Nga ana tjetër, numri i testimeve vazhdon të mbetet më i ulti në Europë. Pak para se të vija këtu, u informova për një rast ku pacienti me simptoma është detyruar të presë për 6 ditë para se t'i bëjë tamponin. Informacioni ka ardhur nga një nga kolegët tuaj, sepse pacienti është babai i një prej kolegëve tuaj. Pas 6 ditësh që ka kërkuar t'i bëjë tamponin, kur ka shkuar në spital, është evidentuar se 75% e pulmoneve e mushkrive ishin të dëmtuara. 6 ditë për një tampon. Njerëzit po marrin borxh për të kuruar të afërmit e tyre. Pacientët po zhytën në borxhe për të blerë paketën e ilaçeve dhe ju e dini fare mirë se shumica dërmuese e bashkëqytetarëve tanë e kanë të pamundur të paguajnë çmimin minimal për të kuruar nga virusi që shkon në 600 mijë lekë në muaj. Për të mos llogaritur pastaj çmimet e tjera që i mbivendosen, sepse nëse vonohet testi detyron të shkojnë të bëjnë testin tek privati, testet e privati bën minimalisht 100-120 mijë lekë një test. Për të mos folur për shpenzimet e skanerit, nëse nuk e bëjnë dot tek publiku, për të mos folur për ilaçet e tjera të shtrenjta që kalojnë edhe shifrën e 600 mijë lekë në muaj, po marrin bazën 600 mijë lekë në muaj është minimumi i shpenzimeve për një të smur me COVID simptomatik. Kjo situatë nuk është e re. Ka 9 muaj që nga fillimi i pandemisë që qeveria nuk ka marrë asnjë mas. Asnjë plan serios për të përballur. Vetëm justifikime, deklarata kundërthënëse të kryeministrit që është mbivendosur opinionit të ekspertëve, dhe rezultati është që edhe vala e dytë që me sa duket ka nisur e gjen
Edi Ramën dhe kabinetin e tij të papërgatitur për t'ju përgjigjur emergjencës shëndetësore.